Përshëndetje të nderuar shikues, jemi të kuar në minutat e editarit informativ në RTS Gjirokastra, kundër të tjera sot do të ndiqni. Fluksi vizitorëve në qytetin e Gurë sjell nevojën për më shumë koordinim dhe menaxhim të sezonit veror. Në prefekturën e qarkut Gjirokastër u mblodh task forca turistike ku institucionet diskutuan masat për sigurinë, shërbimet dhe pritjen e turistëve vendase të huaj. Me mira vizitor që zgjedhin çdo vit Gjirokastrën për trashëgimin, kulturën dhe historinë e saj, sfida mbetet ruajtja e standardeve gjatë gjithë sezonit. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Enea Karakaçi inspektoi punimet për ndërtimin e 9 stacionit të ri elektrik në Piqeras, një investim që do të rrisë sigurinë e furnizimit me energji për zonën turistike të jugut. I shoqëruar nga administratori OSSH-s Blendian Dalipi, ministri u shpreh se punimet po ecin sipas planit dhe në stacionin e ri pritet të vjetë në funksion për sezonin turistik të vitit të ardhshëm. Qendra shëndetësore e Finiqit po monitoron situatën epidemiologjike gjatë javëve të para të sezonit turistik. Edhe pse është e pajisur me medikamentet e nevojshme për përballimin e rasteve të zakonshme, sipas drejtorit të qendrës, mjeku Termal Kapo, mungojnë ilaçet antidot për trajtimin e pickimeve nga gjarprinjt dhe merimanga e zezë. Në raste të tilla, pacientët referohen për mjekim në Spitalin Petronako të Sarandës. Është një nga kurset më të hershme që ofron Qendra e Formimit Profesional në Gjirokastër dhe nga më të frekuentuarit. Kursi i kuzhinës vazhdon të marrë interesin e moshave të ndryshme, të cilët kërkojnë të hyjnë në tregun e punës, i cili me zhvillimin e turizmit ka më shumë kërkesa për profesionistë. Ju njohim tani më gjerësisht. Fluksi i vizitorëve në qytetin e Gurë sjell nevojën për më shumë koordinim dhe menaxhim të sezonit veror. Në prefekturën e qarkut Gjirokastër u mblodh task forca turistike ku institucionet diskutuan masat për sigurinë, shërbimet dhe pritjen e turistëve vendas dhe të huaj. Me mira vizitor që zgjedhin çdo vit Gjirokastrën për trashëgimin, kulturën dhe historinë e saj, sfida mbetet ruajtja e standardeve gjatë gjithë sezonit. Në prefekturën e qarkut të Gjirokastrës u zhvillua takimi ndërinstitucional i task forcës për mbarvajtjen e sezonit turistik me pjesëmarrjen e kryetarit të Bashkisë Gjirokastër Flamur Golemi, si dhe drejtuesve të institucioneve përgjegjëse. Prefekta e qarkut Gjirokastër Albana Hasanaj kërkoi angazhim, përgjegjësi dhe bashkëpunim të ngushtë nga të gjithë aktorët dhe institucionet përgjegjëse me synim garantimin e një sezoni turistik sa më të suksesshëm. Parasysh faktin që turizmi është një nga shtyllat kryesore të ekonomisë për qarkun e Gjirokastrës, po padyshim edhe për bashkinë e Gjirokastrës, është shumë e rëndësishme që ne të jemi bashkë në gjithë këtë periudhë kohore për të koordinuar punën dhe për të ofruar një shërbim cilësor, duke patur parasysh që ky turizëm është shumë i rëndësishëm për bizneset familjare, padyshim që shoqërohet me vende pune, me gjenerim të ardhurash e në të njëjtën kohë me rritje të standardit të jetesës për gjithë komunitetet tona. Për sa i përket shifrave për periudhën janar-maj, kanë qenë shifra optimiste, shifra të kënaqshme dhe entuziaste. Rreth 160.000 vizitorë kanë vizituar qarkun e Gjirokastrës, padyshim që na bëjnë optimist, por në të njëjtën kohë na rrisin edhe përgjegjësinë për të qenë në nivelin e duhur dhe për të sjellë një standard që duhet ta ketë qarku i Gjirokastrës. Gjatë takimit u vlerësuan masat e marra deri tani, u evidentuan problematikat që kërkojnë ndërhyrje, si dhe u koordinuan veprimet ndërmjet institucioneve për të garantuar standarde sa më të larta në pritjen dhe shërbimin ndaj vizitorëve gjatë gjithë sezonit turistik. Për atë çfarë marrin turistët kur largohen nga Gjirokastra është pikërisht detyra. Neve bëjmë thjesht detyrën, bëjmë aq sa mundemi. Duhet jemi vigjilentë sidomos në pjesën e zjarreve. Është një sezon që ka nisur. Marrim edhe nga mësimet që kemi marrë vitet e kaluara, se përgjithsisht në një krah merreshim me pjesën e turizmit e në krahun tjetër Gjirokastra u pushtua nga zjarret. Dhe unë besoj që këtu kanë nevojë më shumë për edhe më shumë për vetdije, edhe më shumë duhet të flasim edhe të diskutojmë, sidomos drejtori i bujqësisë e ka marrë detyrë funksionale që të diskutojmë pjesën e barimeve, por besoj edhe policia e shtetit në zonat respektive do bëj punën e vet. Pjesën e ujësjellësit
Unë me drejtorin e UCET-it jemi në komunikim të përditshëm. Për fat të mirë qyteti ka ujë 24 orë dhe është nga ato zonat që tashmë është e zgjidhur problemi i ujit. Me fshatrat kemi patur problematika të vogla. Sipas të dhënave zyrtare, nga fillimi i këtij viti deri në fund të muajit maj, qarku i Gjirokastrës është vizituar nga rreth 160.000 turistë. Institucionet theksuan se një territor i mirë menaxhuar, i pastër, i sigurt dhe mikpritës mbetet përgjegjësi e përbashkët dhe një nga garancitë më të rëndësishme për promovimin e vlerave të jashtëzakonshme turistike që ofron Gjirokastra dhe rrethinat e saj. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë, Enea Karakaçi, inspektoi punimet për ndërtimin e 9 stacionit të ri elektrik në Piqeras. Një investim që do të rrisë sigurinë e furnizimit me energji për zonën turistike të jugut, i shoqëruar nga administratori OSSH-s Blendian Dalipi. Ministri u shpreh se punimet po ecin sipas planit dhe 9 stacione ri pritet të vihet në funksion për sezonin turistik të vitit të ardhshëm. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Enea Karakaçi inspektoi punimet për ndërtimin e 9 stacionit të ri elektrik në Piqeras të Sarandës, një investim që synon të rrisë sigurinë e furnizimit me energji elektrike për zonën bregdetare në jug të vendit. I shoqëruar edhe nga administratori i operatorit të sistemit të shpërndarjes, Blendian Dalipi, ministri u njoh nga afër me ecurinë e punimeve, të cilat sipas ekspertëve po zhvillohen sipas afateve. Në kupton që ngarkesat po fillojnë të vinë në rritje dhe ne do shohim edhe ngarkesa më të larta që këtë fundjavë dhe duke vazhduar dhe muajin kusht. Ne kemi folur bashkë dhe më di që OSHE dhe operatori i sistemit shpërndarjes kanë ndërtuar një plan masash dhe ju keni gjithë punonësit që tashmë janë në gatishmëri. Megjithatë është nevojshme ndoshta të theksosh edhe 2-3 elemente që thosh operatori i sistemit shpërndarjes po merr dhe po menaxhon edhe për këtë periudhën e ngarkesave të shumta të sezonit veror. Taksirati i kompanisë operatori i sistemit shpërndarjes është në pikun e le të themi ngarkesave kur njerëzit bëjnë pushime, ju keni pikat e ngarkesave më të larta të konsumit dhe duhet edhe gatishmëria më e madhe. Se gjëja fundi që ne duhet bëjmë është që t'i krijojmë shqetësim turistave apo klientëve shqiptarë që vinë për të pushuar në periudhën e verës. Në stacioni i ri do të jetë i pajisur me 6 fidera dhe teknologji moderne, duke rritur ndjeshëm kapacitetin dhe cilësinë e furnizimit me energji elektrike. Për të shmangur ndërprerje gjatë punimeve është ndërtuar dhe vënë në funksion një 9 stacion provizor. Sipas administratorit të OSSH-s, Blendian Dalipi, investimi do të garantojë furnizim më të sigurt jo vetëm për Piqerasin, Boshin dhe Shën Vacilin, por edhe për Qeparojin, Qafgjashtën dhe Sarandën, duke krijuar lidhjen mes 9 stacioneve të Himarës dhe Sarandës. Paraprakisht neve kemi ndërmarrë masa që e gjithë zona, si pasojë ndërtimit të në stacionit të ri, të mos ngele pa energji, kemi ndërtuar një në stacion, po themi provizor, që është ky në stacioni që shohim këtu, që është bërë në një kohë rekord për 3 muaj, me qëllim që të hapnin gjithë sheshin e kantierit dhe të vazhdonim të qetë punimet për ndërtimin e në stacionit të ri 110-20. Pasi ne kemi demontuar në stacionin pasi të 10-in e kemi demontuar. Këtu jemi në hyrje të në stacionit, hyrja që do të jetë edhe në periudhën vazhdim. Sheshi, siç e shihni, është pothuajse i hapur i gjithë. Të gjitha pajisjet dhe nevojshme për funksionimin e në stacionit provizor me qëllim furnizimin e zonës kanë kaluar tek pika tjetër. Ndërkohë këtu jemi në fazën më voluminoze të punës si ka ky në stacion. Ashtu siç e përmendët ju, ky është një ndër stacionet që neve na është përmbytur para disa kohësh dhe i kemi kushtuar një rëndësi shumë të veçantë pjesës së sigurisë së këtij në stacionin ndaj këtyre përmbytjeve që mund të ekzistojnë dhe në një moment tjetër. Duke patur dhe parasysh parashikimin e temperaturave për muajt në vijim, besoj që temperatura do të shoqërohen dhe me rritje të kërkesës për energji, por gjithsesi ne jemi në gatishmëri për të garantuar gjithë konsumatorët tanë që do të kemi një sezon të mirë për sa i përket furnizimit me energji elektrike. Gjatë inspektimit, ministri Karakaçi theksoi se sistemi energjetik po përballet me ngarkesa gjithnjë më të larta për shkak të rritjes së fluksit turistik. Sipas tij, që në fund të muajit qershor, konsumimi i energjisë ka tejkaluar edhe nivelet kulmore të regjistruara në gushtin e vitit të kaluar. Për këtë arsye, OSHE dhe operatori i sistemit të shpërndarjes kanë marrë masa të posaçme duke garantuar grupet e punës në terren dhe duke mbajtur në gatishmëri ekipe teknike për të garantuar furnizim të pandërprer me energji elektrike gjatë gjithë sezonit turistik. Në stacioni i ri i Piqerasit pritet të vihet në funksion përpara sezonit veror të vitit 2027. Aktualisht kemi një transformator në punë.
Turizmi i aventurës po fiton gjithnjë më shumë vëmendje në qarkun e Gjirokastrës, ku turet me automjete off-road po kthehen në një nga atraksionet më të kërkuara për vizitorët. Këtë potencial e ka promovuar edhe kryetari i Bashkisë Gjirokastër, Flamur Golemi, përmes një videoje të publikuar në rrjetet sociale, ku fton vizitorët të zbulojnë bukuritë natyrore dhe rurale të zonës. Përmes këtyre udhëtimeve, turistët kanë mundësi të eksplorojnë peizazhe natyrore, fshatra me tradita të hershme dhe monumente të trashëgimisë kulturore, larg itinerareve të zakonshme turistike. Eksperienca ofron jo vetëm adrenalin, por edhe një njohje të afërt me mikpritjen, kulinarin dhe jetën e përditshme në zonat rurale të Gjirokastrës. Organizatorët e tureve theksojnë se interesi është në rritje, veçanërisht nga turistët e huaj që kërkojnë përvoja autentike. Promovimi i turizmit rural dhe i aventurës po konsiderohet një mundësi e rëndësishme për zhvillimin ekonomik të komuniteteve lokale, duke e kthyer Gjirokastrën në një destinacion që ofron shumë më tepër se historia dhe qyteti muze. Parku natyror i Zagorisë vijon të promovohet si një nga destinacionet më të veçanta të turizmit natyror në Shqipëri. Përmes një videoje të publikuar në rrjetet sociale, Ministri i Mjedisit Sofiani Aupa i fton vizitorët të zbulojnë peizazhet e paprekura të kësaj zone, ku natyra ruan ende autenticitetin e saj, mes maleve madhështore, pyjeve me pisha, burimeve të kristalta dhe ajrit të pastër. Zagoria ofron qetësi, aventura dhe një përvojë unike për të apasionuarit e natyrës. Me bukuritë e saj të ralla dhe biodiversitetin e pasur, Parku Natyror i Zagorisë mbetet një nga thesaret natyrore të jugut të vendit dhe një destinacion që i avlen të vizitohet në çdo stin. Ndjekim videon promovuese. Rrugët ujore të parkut mbajnë specie të rrezikuara si ngjala evropiane, e listuar si kritikisht e rrezikuar, dhe peshq të tjerë endemik të Ballkanit. Zagoria është gjithashtu një parajs për shpendët grabitqar. Në qiellin e saj shfaqen specie të listuara si kritikisht të rrezikuara sipas listës së kuqe të Shqipërisë, si shgaba e zezë, shqiponja perandorake lindore, skifteri, shqiponja e artë dhe gjëraqina këmbshkurtër. Florën e pasurojnë speciet endemike dhe subendemike si solenante e Shqipërisë dhe brevi, të cilat dëshmojnë për veçantinë gjeologjike dhe ekologjike të zonës. Po ashtu, bimë të tjera me status të rrezikuar, si çaji i malit dhe dëllinja, e bëjnë parkun një vatër të biodiversitetit unik. Me faunën karizmatike, peshqit endemik dhe florën e veçantë, Parku Natyror i Zagorisë është një thesar i gjallë i biodiversitetit shqiptar dhe një zonë kyç për ruajtjen e specieve të rrezikuara në shkallë rajonale dhe globale. Përmeti po përjeton një rritje të fluksit turistik gjatë këtij sezoni veror. Vizitorë vendas dhe të huaj po zgjedhin qytetin për natyrën, traditën dhe kulinarin, ndërsa operatorët turistik vlerësojnë rritjen e interesit dhe kërkojnë më shumë bashkëpunim për zhvillimin e qëndrueshëm të sektorit. Përmeti vijon të mbetet një nga destinacionet më të preferuara turistike gjatë sezonit veror. Qyteti i njohur për natyrën e paprekur, mikpritjen, kulinarin tradicionale dhe atraksionet natyrore, po përjeton një rritje të ndjeshme të numrit të vizitorëve. Çdo ditë, vizitorë vendas dhe të huaj zgjedhin të vizitojnë Përmetin, duke i dhënë një tjetër ritëm jetës dhe ekonomisë lokale. Sipas operatorit turistik Vasillaq Nikolari, pjesa më e madhe e turistëve mbërrin në Përmet përmes agjencive të organizuara turistike. Kemi filluar në fillim të muajit prill, që është sezoni normal i Përmetit deri në fund të muajit tetor. Fluksi i turistëve ka qenë relativisht i pranueshëm, me përjashtim të pati disa luhatje të ditëve të para për shkak edhe të situatës ndërkombëtare të luftës në Gjirin Persik, që një pjesë e mirë e grupeve, sidomos grupet izraelit, ishin parashikuar për muajin prill u anulluan, por që rifilluan në muajin maj dhe në vazhdimsi. Në përgjithësi, tregu standard që ka pat Përmeti, për sa i përket turistëve të grupeve francez, gjerman,
italian, anglez, është ruajtur në ato parametra që kanë qenë. Pra është një treg i stabilizuar, gjë që flet për konsolidimin e shërbimeve të operatorëve turistik që janë në qytetin e Përmetit. Rritja e interesit për Përmetin ka sjellë më shumë aktivitete për strukturat akomoduese, bizneset familjare dhe sektorin e shërbimeve. Megjithatë, sipas Nikolarit, zhvillimi i turizmit nuk duhet mbështetet vetëm në shtimin e numrit të vizitorëve, por edhe në cilësinë e shërbimit dhe bashkëpunimit mes gjithë aktorëve që operojnë në këtë sektor. Ka pasur probleme në fushën e shërbimeve, kryesisht nga operatorët e rinj që kanë filluar në treg, që ende nuk janë të trajnuar ose me dëshirën për të futur në treg shumë shpejt për të realizuar një enorm fitimi, kanë bërë të mundur që të ulet niveli i shërbimeve, gjë që është reflektuar edhe në opinionet që janë shprehur ose edhe në vlerësimet që kanë në Booking apo në websajtet e ndryshme personale që kanë. Gjë që duhet parë në një kënd kritik dhe në një frym bashkëpunimi, ne si operator të vjetër të jemi më bashkëpunues, por ndoshta kjo frym bashkëpunimi duhet jetë edhe nga këta operatorë të rinj që me dëshirën e madhe që kanë për të qenë në treg nuk janë ato parametra dhe në ato nivele që duhen. Gjë që duhet shtuar edhe në këtë mes, ndoshta këtë problem e ka favorizuar një çik edhe fusha e lirë veprimit që ata kanë, për shkak se ende ata nuk janë të formalizuar. Me fluksin e vizitorëve që pritet të vijojnë edhe gjatë javëve në vazhdim, Përmeti konfirmon edhe këtë sezon pozicionin e tij si një prej destinacioneve më tërheqëse turistike në jug të vendit. Qendra shëndetësore e Finiqit po monitoron situatën epidemiologjike gjatë javëve të para të sezonit turistik. Edhe pse është e pajisur me medikamentet e nevojshme për përballimin e rasteve të zakonshme, sipas drejtorit të qendrës, mjekut Ermal Kopo, mungojnë ilaçet antidot për trajtimin e pickimeve nga gjarprind dhe merimanga e zezë. Në raste të tilla, pacientët referohen për mjekim në spitalin Petronako të Sarandës. Qendra shëndetësore e Finikit ka 8 fshatra në varësi administrative. Por gjatë muajve të verës u jep shërbimin parësor shëndetësor emigrantëve që kthehen në vendlindje, si dhe vizitorëve të shumë në monumentet e kulturës dhe të natyrës, në pujtinat e shumta apo restorantet e zonës. Drejtori i kësaj qendre shëndetësore, mjeku Ermal Kopo, shprehet se virusat e stinës faqen zakonisht javën e dytë të korrikut. Muaj qershor, po themi, dhe fillimi i muajit korrik nuk ka patur në smundshmëri në rritje kjo periudhë. Dhe diku mund të quhet është shumë qetë, nuk ka filluar akoma pjesa e enterovirozave që janë specifike, problemet me diare të vjella që janë specifike kryesisht virozat e stinës së verës. Për momentin akoma jo. Zakonisht ato fillojnë nga java e dytë e korrikut, që siç ka ndodhur çdo vit. Nuk mund të themi që ka pasur ndonjë ngarkesë apo fluks të shtuar deri më sot. Ambulancat janë të pajisura të gjitha me shërbimet bazë. Personeli, pjesa e medikamenteve që janë baza kryesorja dhe më tepër ka të bëjë çik me sqarimin pak dhe me sqarimin e njerëzve, më shumë edukimi për këtë periudhë. Megjithatë, mjeku Kopo deklaron se nuk disponojnë ilaçet antidot, ka pickimi gjarprimjeve dhe i merimangës së zezë. Në raste të tilla, mjekimi jepet në spitalin Petronako të qytetit Sarandës, vetëm 15 minuta me makinë larg fshatit të Finikit. Qendra shëndetësore e Finiqit vetë si ambulanca janë të tëra të pajisura, që me pjesën e medikamenteve antialergjik, me pjesën e mjekimeve që mund të jenë që nga pickimet, nga prerjet, nga kafshimet e ndryshme, duke qenë edhe një pjesë e popullatës që merret edhe me pjesën e bujqësisë, janë të pajisura tëra për dëmtimet që mund të ndodhin nga këto gjëra. Me antitetanikët që janë të pajisura për momentin, ka mungesa vetëm tek antidoti që është për pickimin nga gjarpri dhe nga merimanga e zezë, vejush e zezë që i thonë. Ato është pak e pamundur dhe ka qenë e pamundur në bazë të fondeve sepse ato kushtojnë shumë. Fluksi i kthimit të emigrantëve në vendlindje, por edhe e vizitorëve, arrin kulmin në 10 ditën e 2 të gushtit. Është një nga kurset më të hershme që ofron Qendra e Formimit Profesional të Gjirokastrës dhe nga më të frekuentuarit. Kursi kuzhinës vazhdon të marrë interesin e moshave të ndryshme, të cilët kërkojnë të hyjnë në tregun e punës, i cili me zhvillimin e turizmit ka më shumë kërkesa për profesionistë.
Vazhdon të marrë interesin e moshave të ndryshme, por kryesisht të rinjve. Është kursi i kuzhinës në qendrën e formimit profesional në Gjirokastër, ku të interesuarit mësojnë më shumë rreth mënyrës së gatimit të recetave klasike e tradicionale. Pajisja me certifikat u jep atyre mundësi të ushtrojnë këtë profesion në restorante që ka nevojë për punonjës të kualifikuar apo dhe të vetpunësohen me çeljen e bizneseve të tyre. Jam një ambis me 35 vjet në martesë dhe prap kam pasur që ta bëj këtë kurs për të mësuar më shumë, po më duhet dhe pikërisht në këtë moment të vështirë të jetës time më duhet për të punuar diku. Dhe jo më mirë se këtu të mirja edhe një certifikat që më ka munguar përveç se gjimnazit që kemi bërë, më duhet kjo për të bërë një punë tjetër, për të ndihmuar për fëmijët që kam shumë problem. Kam 2 muaj që kam marrë kursin, jam në shtëpiake me 2 fëmijë, filloj fëmijët në shkollën dhe kopshtin dhe dëshoj të punoj në kuzhinë. Kresin e kam pasur kohën, kam punuar me sezone, në kuzhinë. Shpresoj pas të kursit të gjeni punë, të jem rehat dhe fëmijët e mi dhe familjen time. Shpresoj të ecim mbar. Të gjithë kemi ardhur këtu, jemi shumë të kënaqur. Dhe çfarë keni mësuar kryesisht këtu? Më shumë kemi tradicionalin e Gjirokastrës. Jemi shumë të kënaqur. Kemi shkuar në Elbasan, kemi bërë një konkurs, kemi bler shumë të kënaqur. U bëj thirrje të gjithë të rinjve, sidomos të rinjve në moshën tonë, të bëjnë kurse sa më shumë, të jenë të sidomos në kuzhinë, është diçka dhe për shtëpinë tonë, ndihmojmë dhe familjen tonë, ndihmojmë sa më shumë. Instruktori Besnik Hoxha shprehet se në 3 muaj kur shtrihet ky kurs, pjesëmarrësit mund të marrin të gjitha njohuritë që nevojiten për ta ushtruar profesionin e kuzhinjerit, i cili tashmë është mjaft i kërkuar me zhvillimin që ka marrë turizmi në rajonin jugor. Nuk ka dallim moshe, se disa njerëz vinë për të hapur bujtina për vete, disa të punësohen, disa të mësojnë për të gatuar e për të përmirësuar gatimin në familje. Moshat janë të ndryshme, që nga 17 vjeç nuk ka deri në 50, 55, vinë mosha të ndryshme. Është drejt përfundimit kursi i parë, presim ka aplikime për kursin e dytë, presim moshat të reja, sidomos moshat e reja se duan të punësohen. Nuk e ditur që pagesa në këto profesione është një çmim konkurrues me Evropën, me vendet ballkanike, të tëra është pothuajse një pagesë. Në 3 muaj, çfarë njohurish marrin këta? Ta marrin njohuri bazë, marrin teorinë, marrin si të punojnë në grup, për menaxhimin e një kuzhine, njohuri për gatime të ndryshme, që nga klasiket, që nga tradicionalet, është një program që përfaqëson të tëra llojet e gatimeve, që nga mishrat, që nga suprat, që nga pjekët e furrave, që nga grilla, që nga prodhimet e detit, ka një shumëshmëri mësimesh e gatimesh të ndryshme. Qendra e formimit profesional në Gjirokastër ofron mbi 40 kurse, që prej janarit deri në qershor në ta janë regjistruar afro 450 persona. Një zjarr ka rënë paraditën e së martës në fasadën e godinës së postës shqiptare në zonën e pazarit karakteristik të Gjirokastrës. Flakët janë shfaqur pranë tabelave reklamuese, duke rrezikuar jo vetëm godinën e postës, por edhe banesat që ndodhen në të njëjtin objekt. Pas njoftimit të marrë nga Policia e Shtetit, forcat e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit të Gjirokastrës kanë britur menjëherë në vend ngjarje. Fal ndërhyrjes së shpejtë, zjarri u izolua dhe u shua plotësisht, duke parandaluar përhapjen e flakëve në pjesët e tjera të godinës. Nga ngjarja nuk raportohet për persona të lënduar, ndërsa janë shmangur dëme më të mëdha materiale. Rrethanat dhe shkaku i rënies së zjarrit po hetohen nga autoritetet përkatëse. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastër. Ndajemi bashkë, miru takofshim.